Qytetarët që duan të blejnë një apartament ose ta marrin me qira, do të detyrohen të shpenzojnë më shumë si pasojë ndryshimit të çmimeve në tregun e pasurive të paluajtshme. Agjencitë imobiliare deklarojnë se muajt e fundit ka pasur një rritje të ndjeshme të çmimeve për ndërtimet e reja, të cilat variojnë nga 10 deri në 30%. U vure një rritje vërtet e ndjeshme, të themi 10-20% të çmimeve me të cilat ishin trajtuar pronat e patundshme në për këto zona deri në atë moment. Për pasoj të rritjes së çmimeve të shitjeve dhe çmimi i qerave është rritur. Se kjo rritje është vetëm për ndërtimet e reja që kanë filluar këto 2-3 vitet e fundit, ndërsa ndërtimet e tjera që kanë qenë ndërtuar më parë ngelen në stagnacion me vlera më të ulta. Ndërtimet e rinj kanë ardhur me një çmim guximtar. Por cilat janë arsyet? Ilda Zaloshnja shpjegon se në rritjen e çmimeve ka ndikuar rritje e taksës së infrastrukturës, cilësia e ndërtimit dhe mirë administrimi i pallateve. Për inerci të këtyre projekteve të reja, të cilat sigurisht do të reflektojnë rritjen e çmimit jo vetëm për shkak të taksës, por edhe për shkak të cilësisë më të mirë të ndërtimit, për shkak të përdorimit të teknologjive të reja dhe rifiniturave të reja të ndërtimit, të cilat janë padyshim më bashkohore dhe përjetojnë edhe më të kushtueshme. Për shkak të pamundësive ekonomike për financim të menjëhershëm, pjesa dërmuese e shqiptarve i blejnë shtëpitë me anë të kredive bankare. Trendi tani ka ndryshuar në krahasim me përpara. Nëse më përpara shumica e shitjeve bëhej me para kesh në dorë, tani të themi 60-70% e shitjeve bëhen me nëpërmjet kredive nga bankat. Nëse dikur ishte një trend blerja e shtëpive nga emigrantët, tashmë ky tregues ka ardhur në ulje. Gjeni Jahja shpjegon se kërkesat janë më të vogla dhe kryesisht janë për shtëpitë në Bregdet. Ofertat në Bregdet, të cilët janë të interesuar për apartamente, për vileta me pak truoll, për pozicione edhe bregdetare, por edhe në qytet. Zonat periferike vijojnë që të mbeten më të preferuara nga familjet e reja, pasi çmimet janë më të favorshme dhe variojnë nga 500 deri në 700 euro për metër katror.